Ti po më thue, ti po më ti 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 çysh pi kontribon, unë nuk e kuptoj po kolapsin institucional. Sot keni mund të zgjedh kryeparlamentar, ti po don, ti po don, ti po don me po terr tu kejt. Po terrin ka bëni. Pa president, pa kuvend, pa qeveri. Vetë se ka fitu Vetëvendosja. I keni 20 shkelje kushtetuese. Vetë se ka fitu Vetëvendosja. 20 shkelje kushtetuese keni. Me pas thonë AAK-ja ty për kisha thonë qështu. Dash me gjitha keni. Po lege po. Kini pa perspektive negative. Po kushtetutën e Republikës Kosovës. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Po nuk është e vërtetë asnjëherë. Hiç nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Jepi deta, jepi deta. Deta, deta, deta. Vetin more, ka drejt me dhënë opinion vetin, si s'ka. Po se ti ki drejt, ej. Ti ki drejt me dhënë mendim për çështje kushtetuese. Ti ki drejt. Po çfarë profesioni ki këtu në studio televizive? As ka drejt politikani, as ka drejt deputeti. Po, deputeti. Po, se ma profesioni. Askush nuk po e konteston të drejtën askush. Drejt kanë drejt kanë qytetarët me dhënë mendim secili. Autorizime ka me gjykata kushtetuese. O të zotri, unë e kuptoj. Ai po e krijon kushtetutën Ti po pengon, sepse ti ke pas perspektivë tjetër. Edhe presidenti. Po ju. Që kjo është çfarë tha Kurti. Po veç duhet me kuptu që vendi s'bën me met pa institucione. Vendi s'bën me met pa institucione. Të shkurta përplasje. Vendi s'bën me met pa institucione. Po jepi po më ritmi. Shumë pëlqen. Shumë relakso.